Trendi i blerjes së pronave në Shqipëri në 6 mujorin e 2 të vitit të kaluar ishte për mes kredis. Si pas të dhënave të bankës së Shqipëris, 60% e pronave të shqitura gjatë kësaj periude u blen me kredi bankara. Si pas rezultateve të vrojtimit për tregun e pasurive të paluajqme, pesha e pronave të blera për mes bankës u rrit me nga 20% në 60% që ishte registruar në 6 mujorin e par të vitit. Të dhëna tregojnë se kredia për blerje banesash arriti rekordin e ri historik prej 28.5 miliard lekësh, ose rreth 466 milion eurosh vitin e kaluar. Pjesa më e madhe e kërkesës për të blerë, vjen nga sektori i biznesit dhe po ashtu ky të regu e si kredis ka shënuar rritje gjatë 2023-it. Nga anë atjetër, të dhona të regojnë se shtetasit jo rezident në Shqipëri përbënin 26% të banesave të shqitura gjatë 6 mujorit të 2 të vitit 2023. Nga këta një e treta janë shtetas të vendeve jashtë bëjes. Numëri totali pronave të shitura ishte 1169 dhe kënë numër ishte pëthuaj se i njejt me atë të gjesh punjori të partë të vitit. Numëri pronave të pashitura, si për banesa, ashtu edhe për godina trektare, ka vijuar të shënojë rënje për disa 6 mujore radhëzi.